Bashkisë. Ata i thanë jo, për të disatën herë, ngritjes së Komisionit të përhershëm 4 vjeçar të kontrollit financiar, detyrim ky ligjor dhe i rregullores së brendshme të vetë Këshillit, konkretisht neni 36 të rregullores, duke vazhduar në të qenurit në shkelje të rregullores për të 10-tin muaj radhazi, nga momenti i konstituimit të këtij Këshilli në qershor të vitit 2023. E qartë që ata nuk duan t'ja dinë as për ligj dhe as për gjë tjetër. Gjithsesi, ne këshilltarët të opozitës nuk dorëzohemi. Kush mendon ndryshe, gabon rënd. Askush nuk na pengon dot në detyrën tonë për transparencë dhe për të rim të drejtë e ligjor të çdo shindarke e fondi të burimeve publike. Kryetari i bashkisë dhe trupa e tij e këshilltarëve mund të thonë jo sa të duash. Është zgjedhja e tyre të mos respektojnë dhe të shkelin detyrimet kushtetuese dhe ligjore që ngarkon çdo të zgjedhur vendor. Por kutia e Pandorës është hapur dhe të vërteta do të mizotërojnë dhe transparenca do të bëhet herë të vonë. Ndaj, Partia Demokratike i bën thirrje çdo qytetari që ndihet i ofenduar, i keq trajtuar, i nëpërkëmbur në dinjitet, i varfëruar në ekonominë e tij familjare, çdo sipërmarrësi që ditës rrezikon falimenti nga taksat e rritura dhe nga presioni taksidarve, çdo profesionist të lirë të taksuar padrejtisht, çdo fermer të braktisur e çdo kujt që ndihet i vjedhur, ti bashkohet protestës së thirrur nga Alianca për mbrojtjen e teatrit ditën e premte, ora 11 para Bashkisë Tiranë, për të kërkuar dorëheqjen e Rion Veliajt, për të protestuar të gjithë bashkë për një Tiranë dhe për një Shqipëri europiane. Ju faleminderit.